بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندريم دل أفضاطة تتاكوين الله وطفوش بلوت أتا فلندرويم بريتي فالة دنديم كركوين. تنروار ميتش بوتاكومي براب ما أميسيوني نراضس أميسيوني راضس نكت سيكل تا أميسيوني وفليرة تتسلات إسنوين. أميسيوني جارت مراض قد بي من يفلير اتسيلا i mungon jashtëzakonisht sot kohës tonë. Do të flasim në këtë emision për karakterin, për burorin. Në terminologjin islame, respektivisht në Kur'anin famlart, edhe në porosit profetiket Muhammedit a.s. Këtë nocion e hasim me termin el-murua. Rëndësia e karakterit dhe buroris në jetën e individit, si pas konceptit islam. Nuk ka dëshim se ai njeri i cili e ka stolis vetë vetën e ti me një karakter të fort, me një burëri të pathyshme, kë njeri me të vërtet është njeri ambicioz, kë njeri i ka japur detyr vetës se ti që të pajiset me virtytet më të larta të moralit dhe të edukatës. Djetarët islam në të kaluaren dhe në kohën tonë kanë shkru shumë libra dhe kanë folur gjere gjatë sa e përket të murues, karakterit dhe burëris. Për shembul, Imam Mavërdiu, kur fletë për rëndësin e karakterit si ajo grada më e lartë e moralit dhe burëris, të regon se karakterit dhe burëria është morali më i lartë dhe më i rëndësishëm që mund të pajis individi vetë vetën e ti dhe ti trajtoj të tjerët me këtë mirësjellje jashtëzakonisht të lartë, ashtu sikur tregon Imam Mavërdiu. Sikur thamë, të gjithë dietarët në të kaluarën pa përjashtim kanë folur dhe kanë japur përkufizime, kanë japur shpjegime në lidhje me karakterin dhe burorin, rëndësinë e saj. Në mesin e këtyre dietarëve është edhe Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, i cili kur flet për karakterin e fuqishëm dhe burorin, thotë: e vërteta e karakterit dhe burëris është kur njeriu bën përpjekje ta stolis vetë vetën e ti me cilësi dhe me atribute njerëzore jashtëzakonisht të larta. Të cilat atribute dhe cilësi njerëzore e stolisin individin e dallojnë atë edhe nga mentaliteti dhe veprimet djallëzore, po njëherit e dallojnë atë edhe prej sjelljes, pardon nga ju, sjelljes shtazarake. Në vazhdim, Ibn al-Qayyim rahimahullah thot njeriu në vazhdimsi thirret, joshet prej tri rrugve, apo tri gjëra e joshin njeriu në vazhdimsi. Gjëja e parë e cila e thret njeriu që ai të pajiset me ato atribute dhe ato cilësi, është pikërisht janë ato cilësit që kanë të bëjnë me atributet djallëzore, me atë mentalitetin dhe sjelljen e shejtanit, lanetullah alej, e atributet dhe cilësit djallëzore manifestohen dhe shprehen qoftë në përmjet mendje madhësis, kryeneqësis, gjelozis, arrogancës, armiqësis, urejtjes, të keqës apo të ligës, shkatrimit, mashtrimit e kështu me radhë. Të gjitha këto janë karakteristika të cilat karakterizojnë sjelljen dhe atributet djallëzore, e që në vazhdimsi njeriu atakohet prej këtyre atributeve, edhe mund të joshet, mirë po besimtari dhe muslimani vërtet bën përpjekje që këto dukuri negative dhe këto vese të liga të mos jenë pjesë e karakterit të tij, nga se ai është i karaktershëm. Ai ka virtytin e karakterit të fuqishëm dhe të burëris. Një çështje tjetër apo një thirrës tjetër që në vazhdimsi mundohet po ashtu të e atakoj njeriu është ajo sjellja shtazarake, e cila karakterizohet me ato veçori që e bëjnë të veçantë këtë sjellje shtazarake. E veçoria dhe karakteristika kryesore që
e manifeston këtë sjellje shtazarake është ajo thirrja gjithnjë që ti nënshtrohemi epshit dhe dëshirave. Gjatë që njeriu i karaktershëm nuk e lejon vetvetes së tij të zbret deri në këtë nivel. Njeriu joshet nga epshet. Njeriu provokohet prej knasive, mirë po është pikrisht ajo ana racionale. Është pikrisht ai karakteri i fortë i njeriut. Është ajo burëria që njeriu e bën që ai ta frenoj dhe ta kontrolloj epshin e tij, egon dhe knasitë e tij. Në momentin kur ai i robrohet dëshirave dhe epshit të tij, atëherë ai në fakt i përngjan me këtë sjelljeve shtazarake, e që shtazet nuk munden dot ta frenojnë dhe ta kontrollojnë vetveten e tyre nga ky aspekt kur ato udhhiqen prej epshit dhe knasive të tyre. Ndërsa çështja e tretë apo elementi i tretë i cili e thret njeriu është ai elementi i cili e thret njeriu në moralin e engjujve, në këtë moral të lartë. Prandaj njeriu ose do të lejoj që ai të merr dhe të përfitoj ato veset djallëzore, apo do të jetë në të njëjtin nivel me sjelljen dhe veset e shtazve, Allahu na ruaj, apo ai do të bën përpjekje që të ngritet në gradat më të larta ku ai bën përpjekje ta stolisë veten me ato cilësitë dhe atributet engjullore të melekëve, sikurse që është mirësia, sikurse që është sinqeriteti, bamirësia, dituria, nënshtrimi dhe respekti, pastaj turpi, e shumë gjërat të ngjajshme që karakterizojnë moralin, sjelljen dhe mentalitetin engjullor, sjelljen e melekëve, sikurse na tregon Kurani i famullart. Kështu Ibn al-Qayyim rahimahullah e tregon realitetin e karakterit dhe të burërisë. Kur jemi tek ky virtyt i lartë, kur kemi të bëjmë me këtë moral dhe këtë edukat të lartë që po flasim për karakterin e fuqishëm dhe burërinë, ndonjëherë mund të kemi afërsi dhe ngjajshmëri apo përzirje mes këtij virtyti dhe virtyteve të tjera. Prandaj dietarët edhe kanë bë dallimin duke fol për karakterin si virtyt i veçantë apo burërinë dhe virtyte tjera që mund të jenë të ngjajshme dhe mund të përzihen. Për shembull, dietarët islam kanë bë dallim mes karakterit të fuqishëm dhe anës dhe racios, mendjes. Kan thonë dietarët, kur i kanë pyetur dietarët, cila është lidhshmëria mes racios dhe karakterit të fuqishëm, kan thonë dietarët el aqlu ya'muruka bil anfa wal muru'atu ta'muruka bil ajmal. Racio, mendja, intelekti, njeriu e urdhron gjithnjë drejt asaj e cila është më e mira dhe më e dobishmja. Ndërsa karakteri fuqishëm e urdhron njeriu drejt asaj e cila është më e bukur. A shiqoni dallimin mes racios dhe karakterit të fuqishëm? Apo i kanë pyetur dietarët cili është dallimi mes karakterit të fuqishëm dhe ndershmërisë. Në fakt, karakteri fuqishëm përmban në vetë ndershmërinë, mirë po, ka një dallim mes këtyre dyjave. Kanë thonë dietarët, ndershmëria është kur njeriu mundohet në të gjitha situatat dhe momentet që ai t'i afrohet asaj që është më e dobishme, asaj që është më e mira. Ndërsa karakteri i fuqishëm, që në këtë rast ne po pojmë përpjekje, si kur kanë thonë djetartë me bo dalimin mes ndërshmeris, kanë thonë ulemaja, karakteri është kur njeriu provan ta adaptoj atë që është më e bukura dhe më e përsosura. Dhe në thotë, shiqoni, gjithmonë karakteri, virtyti i karakterit të fuqishëm, virtyti i burëris, gjithmonë e synon ato që është më e larta. Gjithmonë e synon ato e cila është më e mira, nga se kështu e kanë kuptu dhe e kanë definu djetarët islam. Kur lexojmë Kur'anin famlart dhe i hudhim një veshtrim Kur'anit nga ky aspekt, kërkojmë ta shpalosim dhe ta kuptojmë qasin e Kur'anit për balë
virtytit të karakterit, karakteri fuqishëm, burëria, e shohim se në Kur'anin famlart kemi shumë thirrje ku Allahu fuqiplot na thret që ne të jemi me karakter të fuqishëm, që ta stolisim vetveten me virtytin e burërisë. Për shembull, prej këtyre thirrjeve është ajeti 99 i kapitullit Araf, ku Allahu fuqiplot në Kur'anin famlar thot: "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin." Allahu te baraka ve taala porosit dhe thot: "Zgjidhe gjithnjë faljen, që ti falësh të tjerët. Pastaj urdhëro dhe porosit gjithnjë drejt të mirës, si dhe shmangu nga ignorantët, largohu prej ignorantëve." Sufjani ibn Ujejne, rahimahullah, duke e komentu këtë ajet, ajetin 99 të kapitullit Araf, thot, nuk kam gjetë ndonjë përkufizim më të përpikt në lidhje me virtytin e karakterit dhe burëris më mirë se këtë ajet. Thot Sufjani në vazhdim, thot Allahu porosit në porosin e parë, thot, khudhil afwa, zgjidhe faljen. Le të jetë çdo herë alternativë e jotja që ti falësh të tjerët. Thot Sufjan ibn Ujejne rahimahullah, fali të tjerët i bie që eventualisht nëse ke të afërm, ke familjar të cilët kanë provu me i këput lidhjet me ty, ti mos i shkëput lidhjet me ta. Vizitoj. Kjo nën kupton zgjedhë gjithnjë faljen. Le të jetë falja alternativa e jote. Pastaj, thot Sufjan ibn Ujejne, kjo nën kupton që ti falesh ata të cilët janë në hak tëndin, ata të cilët kanë hyn hak, ti falesh. Kjo është aj karakteri i fuqishëm, ajo burëria. Pastaj, thot Sufjan ibn Ujejne, zgjidhe faljen nën kupton që ti jesh i but me besimtarët. Nuk duhet të jetë vrajdësia në bashkëtesin me ta. Mos u sill në mënyrë të vrazhët e të egër me besimtarët. Mirë po, le të jetë çdo herë sjellja e butë, edukata, le të jenë çdo herë standardi yti se si ti sillesh me të tjerët. Do të thotë kështu e kupton Sufjan ibn Ujejne prej porosisë të parë kuptimin e karakterit të fuqishëm dhe burërisë. Vazhdon Sufjani, thotë porosia e dytë, Allahu dhul xhelal thotë: "Wa'mur bil 'urfi." Urdhëro dhe porosit çdo herë drejt të mirës. Çe i bie? Urdhëro dhe porosit çdo herë drejt të mirës, i bie se njerëzit me karakter të fuqishëm kujdesen për mbarvajtjen e lidhjeve farifesnore. Njerëzit me karakter të fuqishëm kujdesen që ta ndërtojnë devotshmërinë në shpirtin dhe jetën e tyre. Njerëzit me karakter të fuqishëm gjithnjë kujdesen që t'jen pran halalit dhe bajnë përpjekje që t'jan larg prej haramit. Njerëzit me karakter të fuqishëm kontrollojnë shiqimin e tyre. Do të thotë të gjitha këto janë karakteristika që karakterizojnë virtytin e karakterit të fuqishëm dhe burëris. Pastaj, porosia fundit, ajetit 99 nga kapitulli Araf, Allahu porosit dhe thot, o a'rid anil jahilin, shmangju ignorantve, largohu prej ignorantve, prej jahileve, thot Sufjani, rahimahullah, Allahu porosit që në emër të karakterit të fuqishëm, në emër të një njeriu me plot karakter, që njeriu ta stolis vetveten e ti me urtësi, me butësi, që të largohet nga mentaliteti i hakmarsve. Shiqo, edhe nëse ty të kanë hynë hak, njerëzit me karakter të fuqishëm nuk lejojnë që mentaliteti hakmarjes të jetë pjesë e karakterit të tyre, nga sa ta kanë një karakter tjetër. Karakteri tyre i fuqishëm është që të falin. Karakteri tyre i fuqishëm është që ata të shmangen ignorantve, të largohen për tyre. Kështu e ka kuptu Sufjani këtë ajet. Madje thëtë Sufjani, rahimahullah, njerëzit me karakter të fuqishëm, kur Allahu fuqiplot bën thirrje thotë largohuni prej ignorantve, thotë ata
nuk i lejojnë vetë vetës që asë njëherë të shpërfaqet në sjelljen dhe mentalitetin e tyre me ndje lehtësia. Njerëzit që kanë karakter të fuqishëm, ata nuk janë me ndje lehtë. Nga se me ndje lehtësia është mentalitet i njerëzve të papjekur, i njerëzve jo të maturuar. Allahu të baraka wa taala kur flet për mendje lehtit, flet për ata fëmijët e vogël, në një rast i përmend jetimet, të cilët kanë mungesën e kujdestarit dhe të kujdestarisë, dhe për shkak të mendje lehtësisë së tyre ata kanë nevojë që të kenë një kujdestar prej të afërmëve të tyre, në rastin më të mirë, që ata të mos abuzojnë me jetën e tyre, me pasurinë që kanë trashëguar kështu me radhë. Allahu fuqiplot kur flet për besimtar të maturuar, për besimtarët me plot karakter, thot ata nuk lejojnë asnjëherë që mentaliteti i mendjehletëve, axhamive, të jetë pjesë e karakterit të tyre. Prandaj Allahu fuqiplot porosit thot: "O a'rid anil jahilin", largohu prej ignorantave, nga se ignoranti shumë herë është mendjehlet. E njeriu i cili synon karakterin e lartë, ai nuk i lejon vetvetes me radh deri në atë nivel. Nuk i lejon vetvetes të jetë mendjehlet me veprimet e ti, me sjelljet e ti, me qëndrimet e ti. Madje a e keni pa, vëllezër dhe motra, shumë herë kur kemi të bëjmë me veprime të njerëzve axhami dhe mendje lehtë, ne i gjykojmë dhe themi: "U sa mendje lehtë u tregu filoni. Me të vërtetë ky veprim, kjo fjalë, ky qëndrim i ti tregoi pa pjekurinë e tina." Do thotë, në anën tjetër, ne gjithnjë e dojmë, e admirojmë, e çmojmë, e preferojmë karakterin e fuqishëm, karakterin e lartë, karakterin e atyre njerëzve që kanë jashtëzakonisht ambicie të larta. Po ashtu, kur flasim për karakterin e fuqishëm, mund t'i marim si shembul ajetet cilat vinë prej kapitullit Furqan, prej ajetit 63 deri në ajetin 76, ku Allahu fuqiplot i përshkruan atributet e robërve të Allahut subhanahu wa taala, wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hauna, thot robrit e vërtet të Rahmanit, të mëshiruesit, janë ata të cilët kur ecin, ecin me përulje, me thjeshtësi, janë njerëz modest. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, e kur atyre u flasin ignorantët, ata i lirojnë ignorantët dhe nuk lejojnë me hy në debat dhe në fërkim me ignorantët, mirë po i thojnë atyre: "Paqe, paqe." Një farë forme i injorojnë. Allahu të baraka wa taala flet për këtë karakter. Pastaj për shembull kemi ajetet prej ajetit 1 deri në ajetin 10 prej kapitullit El Mu'minun, ku Allahu të baraka wa taala po ashtu shpalos një pjesë të mentalitetit të njerëzve me karakter të fuqishëm, ku Allahu dhul xhelal thot: "Qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun." Kanë arritur të shpëtojnë besimtarët. Kanë arritur të shpëtojnë falë karakterit të tyre të fuqishëm. I cili karakter i fuqishëm veqohet me këto veqori. Në namazin e tyre janë të përullur. E falin namazin me frikë respekt. Pastaj, hum anil lagwi mu'ridun. Për balë të kotës ata gjithë një i largohen dhe i shmangën të kotës. Walladhina hum lizzakati fa'ilun. Në momentin kur kërkohet prej tyre me nda pasurinë e tyre, me ata nevojtarët dhe me nda zakatin, ata e kryjnë këtë obligim. Walladhina hum li furujihim hafidhun. Në momente kur kërkohet që të ruhet nderi dhe namuzi, ata janë jashtëzakonisht të moralshëm dhe kujdesen për moralin dhe ndershmërinë e tyre. Prandaj Allahu subhanahu wa taala shpalos atributet dhe cilësitë e njerëzve me karakter të fuqishëm, si kurse thëmë kemi shembul hapjen dhe filimin e kapitullit Mu'minun. Ne do të ndalemi këtu të bëjmë një pushim të shkurtër, e me njëherë pas pak do të këthemi me pjesën e dytë të ligjëratës, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi shtë ndëruar, po vazhdojmë me emisionin, pjesën e dytë emisionit tonë, për gjithë ata cilët eventualisht janë kyçur me vënesë në këtë emision, po flasim për virtytin e karakterit të fuqishëm dhe burëris, el murua, i cili virtyt, i cili moral i lartë,
na nevojitet. Dhe, sikur e thash në fillim të emisionit, për fat jo të mirë, në kohën tonë kemi munges të këtyre njerëzve që posedojnë karakter të fuqishëm. Kanë bururi, kur them karakter të fuqishëm dhe bururi, kanë për qëllim në gjitha sferat dhe aspektet e jetës pa përjashtim. Përmendem kuptimin e karakterit dhe bururis në islam, pastaj kuptimin se si ata djetarët atë shtjelimin e famshëm të Ibn al-Qayyimit, jemi tek bururia dhe karakteri fuqishëm në Kur'anin famlart, përmendem ajetin 99 të kapitullit Araf, ajetet e surës Furqan prej ajetit 63 deri në ajetet e 74-75, pastaj fillimin e kapitullit Mu'minun, një ajet tjetër ku Allahu të barë këva tala na flet për virtytet e karakterit të fuqishëm dhe bururis, është shembul ajeti 7 deri në ajetin 9 të kapitullit Insan, ku Allahu fuqiplot thot, Jufune bin nëdhri, jekhafune jaumen, kanë sharruhu mustatira. Allahu Dhul Gjilal, kur flet për njerëzit me karakter, thot, janë ata të cilët zotimet e tyre i qojnë në vend, ju përmbahan zotimeve të tyre. Nga se, janë ata të cilët i frigohen ditës së gjykimit, ju të imun të taama ala hubbihi miskinen wa jetimen wa esira, i ushqejnë nevojtarët, ata që janë të ngratë, kujdesen për jetimet, dhe në të gjitha këto i bojnë duke sinu knatësin dhe ftyrën e Allahut të barëk wa ta'ala, la në rridu min kum gjezaun wa la shukura, e ata nuk kanë për qëllim që të falenderohen dhe të fitojnë mirënjohje. Një tjetër i cili të regon karakterin e fuqishëm madje Sufjan ibn Ujejna, rahimahullah, për këtë ajet, për ajetin 77 të kapitullit Kasas, thot këtu të ky ajet shiqohet në formën më të drejtë për drejtë karakteri fuqishëm dhe bururia. Nëse thot Sufjan ibn Ujejna, nëse dikush don me e ditë cili është karakteri fuqishëm dhe çfarë është bururia, thot lexojeni ajetin 77 të kapitullit Kasas, thot Allahu subhana, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. O ahsin kama ahsan Allahu ilaik, wala tabghi al-fasada fil ardi, inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Thot Allahu fuqiplot, dhe ti, atë qëfar Allahu të ka begatu, ti me to kërkoje akhiretin, sinoj akhiretin, wala tensa nasibe kemi në dunja, dhe asësi mos e hara pjesën dhe hisën tënde të dunjas, të jetës tënde në dunja. O ahsin kama ahsan Allahu ilaik. Të regohu bëmirs, ashtu sikur Allahu ka shprejh mirësin dhe bëmirësin e ti, ndaj teje. O la të bëgjil fesada fil ardi. Mos provo me bosh katrim tok. Inna Allahe la ju hibbul mufsidin, Allahu nuk i dan shkatrim taret. Ata që bëjnë fesad në tok. Dhe në të të kjo ajet, e të regon formën më të bukur dhe më të mirë të karakterit të fuqishëm, të bururis, duke fillon raportin vertikal me kryusin subhana, ku muslimoni e gjen një ekuilibër dhe ka një baraspesh për balë jetës e ti në këtë dunja, duke mos e anashkalu jetën e ti, dhe në të njëtë në kohë duke mos e haru për asë një qast punën e ti për akhiretin për dhe për amshueshmerin në akhiret. Pastaj, në raport horizontal me kryesat, Allahu subhanahu wa ta'ala njerëzit me karakter të fuqishëm i porosit, si kur ata i gëzojnë mirësit e Zotit, mos t'i harojnë krijesat dhe ata të shprehin mirësin e tyre, ndaj tyre. Pastaj Allahu Dhul Gjilal porosit, prapë në raport me krijesat, që njeri u me karakter të fuqishëm asë njëherë, nuk i lejon vetë vetës, që aj tjetë pjesë e shkatrimit dhe krimit, e të bëj shkatrim dhe fesad në tokë, nga sa Allahu nuk i danë ata të cilët bëjnë shkatrim në tokë. Një shembull tjetër, për të cilin Sufjan al-Thauri, rahimahullah, thot nëse dëshironi me pa karakterin e fuqishëm dhe bururin, lexoni ajetin 90-91-92 të kapitullit Nahl, ku Allahu fuqiplot porosit dhe thot, inna Allahu ya'muru bil adli, wal ihsani wa ita'i dhe l'kurba, wa enha anil fahshai, wal munkeri, wal baghi,
لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الإيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu ju porosit për drejtësi, Allahu ju porosit për mirësi. Jepja uni hakun akrebave dhe të afërmive tuaj. Allahu ju ndalan juve veprat e këqija dhe amoralitetin. Wal baghi, Allahu ju ndalan juve armiqsin që ti armiqsoni të tjerët. Kështu Allahu ju porosit, la'allakum tadhakkarun, ndoshta ju do të përkujtoheni, ndoshta do të jeni të vetëdijshëm. Pastaj thot: "Wa'ufu bi'ahdillahi idha 'ahadtum." Në momentin kur premtoni dhe zotoheni, çoni premtimet e juaja në vend, nga sa Allahu kështu kërkon për juve që ti respektoni marrveshjet dhe premtimet, qofshin ato në raport me krijuesin, qofshin ato në raport me krijesat. "Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidha." Mos i shkelni betimet dhe zotimet tuaja, pasi që t'jeni zotuar dhe betuar, wa qad ja'altumullaha aleikum kafila, nga se garantues në marveshjet e juaja, në zotimet e juaja, në betimet e juaja, e keni vu Allahun të baraka wa ta'ala. Dhe kjo është eron nëse shkelet. Dhe në thot, Allahun të baraka wa ta'ala përmen disa gjera të cilat karakterizojnë karakterin e fuqishëm, burrin, nga se prej bururis është njeriu, mos me shkel fjallin e ti, mos me shkel premtimin e ti, mos me shkel zotimin e ti, mos me shkel betimin e ti. Prej karakterit të fuqishëm është që njeriu të sillet dhe të kujdeset për familjen e ti, për të afërmit e ti. Prej karakterit të njeriu të fuqishëm është që ai të mos bëj keq, të mos bëhet njeri i ligë, të mos bëj vepra të këqija të liga, të mos zhytet në amoralitet, të mos jetë amoraliteti pjesë mentalitetit dhe karakterit të tij. Gjitha këto janë shembuj me të cilat Sufjan al-Thauri i ka analizuar këto dy ajete fuqishëm dhe thot në vazhdim, thot karakteri i fuqishëm ndërtohet mbi dy gjëra. Thot e para është drejtësia, e dyta është korrektësia. Dhe në thot, karakteri i fuqishëm, thot Sufjan al-Thauri, ndërtohet mbi dy gjëra. E para, korektësia dhe drejtësia, e dyta, mirësia. Dhe në thot, këto janë ato dy shtyllat kryesore, mbi të cilat ne mund të ndërtojmë karakterin e fuqishëm dhe burërin. El-insafu, wal-adl, korektësia dhe drejtësia, kështu thot al-Thauri, si dhe mirësia. Bamirësia ndaj krijesave, këto janë ato dy shtyllat kryesore mbi të cilat ngritet dhe ndërtohet karakteri i fuqishëm. Po ashtu kemi edhe një numër të madh të porosive të pejgamberit alayhiselam ku flitet për karakterin e fuqishëm dhe burrin. Për shembull, i është thënë pejgamberit alayhiselatu wassalam: "Man akramu an-nas ya rasulullah?" Kush është njeriu më i ndershmi? Kush është njeriu më fisnik, o i dërguari i Allahut? Apo kush është njeriu me karakterin më të fuqishëm? Nga sa e kemi temë karakterin. Ja Rasulullah, kush është njeriu me karakterin më të fuqishëm? I dërguari i Zotit tha: "Atqahum lillah." Ai i cili është më i devotshëm, ai është njeriu me karakterin më të fuqishëm. I than sahabët: "O i dërguari i Allahut, nuk po të pyesim në këtë kuptim, në këtë drejtim." Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ju sigurisht po më pyesni për ato vlerat dhe karakteret që mund t'i kenë njerëzit." Thot: "Khiyaruhum fil jahiliya, khiyaruhum fil islam idha faqahu." Njerëzit më të zgjedhur sa ishin në ignorancë do t'jenë njerëzit më të zgjedhur prap edhe në islam, nësa ata arin me e kuptu drejt dhe mirë islamin respektivisht porosit e Kuranit dhe të pejgamerit sallallahu aleyhi wasallam. Imam Nevevihu duke e komentu këtë hadith pejgamerit aleyhi wasallam, thot: "Ma'nahu enë ashabu l-muruati wa mekarimu l-akhlaki fil jahilije idha aslamu wa faqahu fëhum khijarun nas." Thot Imam Nevevihu,
Imam Neveviu. Ata njerëz të cilët më herët nuk kanë qenë musliman, momentin kër e kanë pranu islamin, mirë po para se me qenë musliman, kanë qenë njerëz të moralshëm, kanë qenë njerëz me edukat të lartë, momentin kër këta bëhen musliman, dhe i kuptojnë edhe më mirë vlerat e islamit, thot këta janë ata të cilët kanë arrit ta pajisin veten me karaktere të fuqishme, me moral të lartë, dhe këta janë më të mirët dhe janë më të zgjedhurit, kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në një rast tjetër, Ebu Dharr radhiyallahu anhu thot e kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ayul amali afdal? Cila vepër është vepra më e mira? Kush pun është puna më e ndershme, më e çmueshme, më e mira, më e dashur? Pejgamberi alaihi wasallam ka thon, imanu billah, me besu Allahun, me luftun rrugë të Zotit, kjo është puna më e mira. I ka thonë Ebu Dharr pejgamberit, fa ayu riqabi afdal? Cili lloj i robit kur të lirohet është më i miri? Pejgamberi alayhis salam ka thonë ai i cili ka çmimin me të shtrejtin. Pastaj i kanë thonë pejgamberit alayhis salam Ebu Dharr, e nëse nuk kam mundësi ta bëj këtë punë, nëse nuk kam pasuri që ta blej një rob të shtrejt dhe ta liroj, t'ia fali jetën, atëherë a kam ndonjë alternativë për me bë punë të mira? Pejgamberi alayhis salam tha po, tu'inu sani'an. Tha punë e mirë është me ndihmu dikujt, me ndihmu në një punë. Au tasna'u li akhraqit. Tha po ashtu punë e mirë, është më mësu dikujt një punë të mirë, më mësu dikujt një zanat, më mësu dikujt një zeje. Pastaj i tha Ebu Dharri, po tha nëse nuk jam i aftë edhe këto me i bë. Pejgamberi alayhis salam i tha, nëse nuk je i aftë edhe këto me i bë, atëherë tëdëu nëse min sharrin, min e sharri. Tha lej njerëzit të qetë prej të keqës të ndë, mas jo bo keqë, mas jo bo sharrë. Fa innaha sadaka, tu saddik biha ala nafsik. Tha kjo sadakaja me mirë që ti mundesh me e bo për shpirtin të ndë. Allahu akbar. Shqani, pejgamberi alayhis salam, po fletë për lojët e karaktereve. Ebu Dharr i tha nëse nuk kam mundësi këtë, kam mundësi këtë, pejgamberi në fund i ajapi alternativën që mundet gjithsesi Ebu Dharri, edhe nëse nuk ka mundësi materiale, edhe nëse nuk din ndonjë punë, më jam mësu tjetrit. Pejgamberi tha, lej njerëzit të jenë të qetë për sherrin tënd, për të keqes tënde. Prandaj sot kemi nevojë, të gjithë ne kemi mundësi që të mos u bëjmë të tjerëve keq. Dhe ky është ai karakteri i fuqishëm për të cilin flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në një rast tjetër pejgamberi alayhis salam në hadithin e Abu Hurajras thot, "As-sa'i 'ala al-armala wal-miskini kal-mujahidi fi sabilillah." wa ahsabuhu qala kal qaimi la yuftir wa kal saimi la yuftir. Pejgamberi alayhis salam tha ai i cili angazhohet dhe kujdeset për një grua të vej dhe jetimet e saj, or sikur se ai i cili lufton rrugën e Allahut, thot madje këtë njeri e konsideroi për angazhimin e tij, shiqo ky njeri angazhohet për një grua të vej dhe për jetimet e saj, për bonjakët e saj, nevojat që ata kanë, nga se ky njeri ka karakter të fuqishëm. Thot unë këtë njeri e konsideroj si atë njeri unë i cili ditën agjeron dhe natën falet. Allahu akbar. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë konsiderat kaq të lartë flet për atë njeri unë i cili kujdeset për një gru të vej dhe për fëmit jetim. Kër jemi të karakteri i fuqeshëm, të këbureria, po ashtu e kemi me mija fjalë nga djetarët dhe ulemat e generatave të hershme në lidhje me karakterin e fuqeshëm, pozitën, rëndësin, peshen, sa edukat, sa moral i lartë, sa edukat, jashtë zakonisht e madhe, është morali i lartë, karakteri i fuqishëm. Thotë Muavija radiallahu anhu, el murua tërku shahawati wa usianu l'hawa. Thotë Muavija radiallahu anhu, thotë karakteri i fuqishëm është ai i cili braktis knatësit dhe epshet, si dhe kundërshton epshin dhe egon e ti. Kështu thot Muavija. Në një rast tjetër, të regohet se Muavija e ka pyet Omerin radiallahu për karakterin e fuqishëm dhe burërin. I ka thonë Omerit, qëfar është burëria dhe karakteri? I ka thonë Omeri, taqwa Allahi ta'ala. Burëria e vërtet dhe karakteri fuqishëm është devotshmëria ndaj Allahut. Pastaj, mirëmbajtja dhe forcimi i lidhjeve farifesnore. Pastaj, e ka pyet Mughirën, Mughir ibn Shu'ban, një sahabe tjetër, e kanë pyet, çka është burëria? Ka thon, hiya al-iffa amma harrama Allahu ta'ala. Burëria dhe karakteri i fuqishëm është kur njeriu
është i përmbajtur për balë asaj që Allahu e ka ndalu dhe e ka bë haram. Në një rast tjetër, ka thonë Jezidi, hi e sabru ale lbelua, wa shukru ale nëma, wa lafu an indel makdura. Karakteri fuqishëm është kur njeriu, në momentin kër e godet një bela, të regohet durimtar. Po ashtu në momentin kër Allahu e begaton me begati dhe nimete, të regohet falëndërus. Si dhe i falë të tjerët atëherë kur ka mundësi, me u hakmer. Kjo është karakteri dhe burëria. Transmetohet prej Abdullah ibn Omerit, i cili thot, karakteri fuqishëm dhe burëria është kër njeriu e ka petkun e pastërt. Edhe në kuptimin e petkut dukes, po edhe në kuptimin figurativ, në dërgjegjen e pastërt. Kështu thot Ibn Omeri, rahima, radiallahu, anhum. E kanë pyt Husejnin, radiallahu anhu, djalin e Aliut, nipin e pejgamberit, alayhissalam, për karakterin e fuqishëm dhe bururin, thot, karakteri i fuqishëm është kur njeriu ka fe, dhe kur njeriu është i bindur në qëndrimet dhe në parimet e ti. E kanë pytur Ahnef ibn Kajsin për karakterin e fuqishëm dhe bururin, thot, qëfar është karakteri fuqishëm? Thot Ahnefi, karakteri fuqishëm është kur njeriu balafaqohet me asi situate kur është i detyruar të gënjen, mirë po nuk gënjen asnjëherë. Pastaj, karakter i fuqishëm, thot Ahnefi, është kur njeriu vjen në atë situatë kur është i detyruar të gjelozoj tjetrin, mirë po ai asesi nuk e lejon vetes që ta gjelozoj tjetrin. Do të shiqoni për kufizimet e dietarëve dhe muslimanëve të mirë të hershëm në të kaluarën në lidhje me e burrin dhe karakterin e fuqishëm. E kanë vet Imam Ahmedin, rahimahullah, qëfar është karakteri dhe burëria, thot, karakteri fuqishëm dhe burëria vërtet është kur njëriu gëzimin e ti e ndan me shok dhe miqët e ti, pastaj, burëri dhe karakteri fuqishëm është kur gjithë një njerëzve më të varëfër ju je për parësi para vetë vetës e ti, si dhe burëri e vërtet është kur njëriu të regohet bamirës gjdohere me të tjeret, kështu e ka përkufizu dhe e ka kuptu burërin dhe karakterin e fuqishëm Imam Ahmedi, rahimahullahu ta'ala. Dëshiroj ta rezumoj me dy tre fjali kret atë që ka e kemi thonë në këtë emision. Karakteri i fuqishëm dhe burëria duhet jetë një vlerë të cilën ne synojmë, edhe si individ, edhe si familje, edhe si shoqëri. Pastaj, mësuam se karakteri i fuqishëm qenë ka një moral, një shkallë jashtëzakonisht e lartë e moralit, e që këtë shkallë të lartë e moralit e synojnë vetëm ata të cilët janë ambicioz, vetëm ata të cilët synojnë dhe provojnë me të lartën. Karakteri i fuqishëm, njeriu i karakterëshëm, jo çdoherë detyrimisht ka të bëjë me gjërat të cilat na ka urdhëruar feja jon, apo me gjërat të cilat na ka ndaluar feja jon. Karakteri i fuqishëm vjen në shprehje edhe atëherë kur kemi të bëjmë me një punë, me një vepër e cila në fakt është e lejuar, mirë po njeriu me karakter nuk i lejon vetvetes ta bëjë atë punë. Apo kur njeriu nuk e ka obligim me e kry një punë dhe nuk e ka detyrim, mirë po nga karakteri i fuqishëm ai e kryn dhe e bën atë punë. Elusim Allahu Dhul Gjelal që të na bëj të karakterëshëm, me karakter të fuqishëm, që të na pajis me atributët dhe cilësit e burëris, nga se kështu kemi mundësi që ti të regojmë të tjerve se kemi vlera dhe në të njëjtën kohë kemi shëmbëltyr për të tjerët. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.